Të dashur miq të televizionit Nova Studio hapur në gjuhën shqipe, përshëndetje. Edhe këtë javë jemi me aktualitetet politike këtu në vend dhe si temë kemi zgjedhur, do të thotë, dalje nga kjo krizë politike në të cilën është thellu Maqedonia tash 2 vite, si dhe presionin ndërkombëtar, të cilët janë thellu tash edhe bashkëpunimet edhe ato takimet me liderët politik për të dalë nga kjo krizë. Për të bashkëbiseduar në këtë temë kam të ftuar ish deputetin e Partisë Demokratike Shqiptare, tani profesor universitar, zotri Ryshdi Matoshi. Zotri Matoshi, mirë se na erdhën në studion e hapur. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Kënaqësi që ju kam në studio për herë të parë. Shpresoj që të kemi edhe herave tjera. Me kohë nuk jemi ashtu shumë të lirë, po ja pas shumë ftesave ja sot gjitha kohë që të jemi ju. Faleminderit. Gjithashtu në krahun tim të majt kam opinionistin dhe botuesin e shtëpisë botuese, do të thotë Azam Dautin. Zotri Dauti, mirë se na erdhën në studio. Mirë se u gjeta. Ju falenderoj shumë edhe juve që gjetët kohë dhe ishit në studion e hapur. Është kënaqësia jona të jemi në emisionet tuaja që i përcjellim vazhdimisht. Ju falenderoj. Zotri Matoshi, po fillojmë për juve. Maqedonia theksum se tash 2 vite është në një krizë të thellë politike, e cila po duket se nuk ka dalje. Jemi në një farë pat pozicioni. Si e pat ju këtë thellimin e kësaj krizës politike dhe si janë alternativat e mundshme për dalë nga kjo krizë? Në prezantimin e juaj, ju thatë do të thotë se ekziston një presion ndërkombëtar. Do të thotë nuk do ta kisha quajtur presion ndërkombëtar, për arsye se Maqedonia nga tranzicioni politiko-ekonomik që bëri nga ish sistemi ish Jugoslav, do të thonë që nga shpërbërja e Jugosllavisë e këtej, Republika e Maqedonisë ka bërë një bashkë rendim të aktiviteteve dhe një bashkë jetesë të proceseve tranzicionale që ka bërë gjatë viteve me bashkësinë ndërkombëtare. Pasi që unë nga pas mbarimit të gjimnazit kam qenë pjesë e politikës si aktivist, do të thotë në partitë politike të kohës, më kujtohet shumë mirë, do të thotë kur ish armata Jugoslave u largu nga Maqedonia, pat një deklaratë se ne mund të kthehemi prap këtu. Më kujtohet shumë mirë referendumi për pavarësinë e Maqedonisë, i cili ishte me një mundësi lidhje prap me ndonjë shtet të ish Jugosllavisë, edhe Maqedonia ishte në një pozicion shumë lëvizës tektonik dhe i paqëndrueshëm, ku erdhi si asistencë pikërisht bashkësia ndërkombëtare, e cila e stabilizoi dhe e krijoi kornizën e rrugës më të tjeshme të Maqedonisë në formësimin si shtet pas daljes nga ish Republika Jugoslave, nga ish Republika Jugoslave, nga sistemi i kaluars. Erdhën 500 ushtarët amerikanë këtu, erdhë unë pretepi si mision, unë si aktivist shumë takime kam pas me tashmë indjerë, është Henry Sokalski, ishte një emisari i Kombeve të Bashkuara, i cili i takonte partitë politike dhe jepte udhëzime se si ne të bashkëveprojmë politikisht për interesat e Republikës së Maqedonisë. Mirë, po që nga atëherë kemi pas kësi krize politike? Po, është e vërtet. Po shkoj nga zanafilla për të ardhur në ditët e sotit. Tani Maqedonia do të thotë i tekaloi disa kriza të cilët e formzuan si shtet, dhe Maqedonia definitivisht pas vitit 2001 e formzoi edhe atë katalizatorin e krizës që e kishte, bëri hapa në ndryshimet kushtetuese, e cila ata ndryshime u inkorporuan me marrëveshjen e Ohrit, ku Maqedonia nga një shtet, do të thotë siç ishte me një shoqëri multietnike para vitit 2001, u shndru në një shtet multietnik. Do të thonë duhet të dallojmë shoqërinë multietnike edhe shtetin multietnik. Nga buroi shteti multietnik, buroi nga marrëveshja e Ohrit, ku u instalu instrumenti konsenzual, i cili është instrument i cili duhet funksionojë brenda parlamentit dhe quhet instrumenti Badenterit, ku të gjitha ligjet apo të gjitha ndryshimet e ligjeve të cilët kanë të bëjnë me kulturën, me gjuhët, me substancialisht që i prekin, do të thotë kohezionin e brendshëm në Republikën e Maqedonisë, duhet të bëhet një debat transparent dhe i hapur në
në komisionin e rëndësishëm parlamentit që quhet Komisioni i Badinterit, dhe ku aty shqiptarët dhe shumica, do më thonë shqiptarët dhe maqedonët kanë vota të barabarta, që do të thotë se patjetër të arrihet një konsensus për shku pastaj në dhomën qendrore të parlamentit dhe për të kalu ligjet. Kjo ishte një format shumë pozitiv për Maqedoninë drejt aspirimit më tutje, prandaj edhe morëm status kandidat, prandaj edhe ne bëm reforma të thella në aspektin legjislativ, duke u shoqëruar edhe me një ngritje ekonomike, ku pavarësisht kësaj Maqedonia mori edhe një rritje të kapaciteteve të saj prodhuese, sistemimin e resurseve prodhuese, sistemimin e resurseve njerëzore të cilët çdo ditë ata u formëzojshin dhe u formojshin duke u përgjigj nevojave të kohës. Dhe erdhëm në kushtimisht themi në ditët e sodit, ku Maqedonia krahasimisht me kartën e Adriatikut ishte në avantazh nga shtetet e ndryshme të rajonit dhe në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Në NATO nuk arritëm të morim datë për shkak të kushteve që i vendosi Greqia për ndryshimin e emrit, ndërsa në Bashkimin Evropian kemi stagnu si rezultat i një mos pasje të një aktiviteti të mirëfillt brenda spektrit veprimit qeveritar, i cili duhet të vepronte në mënyrë më transparente dhe në mënyrë më reformatore kundrejt kërkesave të Bashkimit Evropian. Ne kemi stagnu që 10 vite në këtë drejtim, nuk kemi inovacion apo risi të cilat do të i bindnin bashkësinë ndërkombëtare që ne jemi të përgatitur. Prandaj, bashkëveprimin mes bashkësisë ndërkombëtare dhe Maqedonisë nuk do ta quaj asnjëherë se ata bëjnë presion ndaj nesh. Ata nuk bëjnë presion ndaj nesh, përveç se kërkojnë që ne të formëzohemi edhe të frymojmë, domethënë kompatibil me kërkesat të cilat i ka Bashkimi Evropian, si në aspektin e legjislaturës, si në aspektin e ekonomisë, si në aspektin e vendimarrjes politike, e cila nuk e thash rastësisht që nga fillimi kur jemi nda nga Jugoslavia, me ato tërë probleme e deri në ditë të sodit që tani duhet jemi një model shtet që bashkëton demokracia, bashkëton nga diversiteti kulturor, gjuhësor që kemi, do më thonë ne këtu bashkëveprojmë si demokracia dhe të nxjerrim më të mirën nga demokracia dhe të jemi shembull në botë. Se Dauti, si shini alternativat e mundshme për dalë nga kjo krizë, për shkak se tani mo është përshkallëzu situata në vend, si duket jemi në një situatë potencoj prapë, do thot pat, ku çdo lëvizje do thot mund të na penalizon në njërin apo në tjetrën formë. E shini ju në ndonjë dalje të mundshme, do thot si është ajo alternativa e mundshme, trajektoria e cila do të na çon në drejtimin e dur? Po së pari falenderoj Rushdiun që e bënë një retrospektiv të gjitha ngjarjeve prej 90-të e Këndedhe, dhe realisht ajo retrospektiv që shpjegoi Rushdia është edhe zgjidhja e Maqedonisë, që do thotë tash jemi në një situatë të jetë të volishme për Maqedoninë dhe për gjithë qytetarët e Maqedonisë, që kemi një shumicë parlamentare e cilat të qëndrueshme dhe të zgjeruar, do të thosha, sepse realisht aty janë 67 deputet, por janë me elektorat janë 720.000 votues, kundrejt 452.000. Që thotë realisht kjo shumicë e re që identifikohet me kërkesën, me përdalje nga kriza, me kërkesën për opsion të lirë, të hapur qytetarëve, sepse gjatë gjithë këtyre 2 viteve qytetarët kanë qenë në një farë presioni se do të ndryshojmë sot, do të ndryshohet nesër, dhe këto 2 viteve realisht kanë ndryshuar edhe opinioni publik, si shihet tash nëse bëjmë krahasime disa protesta të opozitës maqedone të mëparshme dhe kësaj opozite, këtyre protestave, këtyre ditëve, dallimi është diametralisht i kundërt. Mirë po ka diçka të përbashkët. Edhe këta që tash kërkojnë shoqëri të mbyllur, domethënë për një etnitet, përdorin të njëjtën sintagmë për Maqedoni të bashkuar.
të njëjtën gjë e kërkojnë. Domethënë edhe këtu, edhe të kjo pjesë e popullatës ka një vetëdijsim se realisht Maqedonia perspektivën e vetë ka në respektimin e dallimeve ndëretnike, ndërfetare dhe të gjitha. Që do thotë ka një ecje kështu në opinion të jetë pozitiv dhe tash është vetëm finalizimi i respektimit të drejtave të etniteteve të tjera, por është një paradoks që paraqitet në për këto ditët e fundit, të zëmë etnitetet e vogla kësh përdoren në atë se janë kundër me binacionalitetit të Maqedonisë, ndërkaq në kushtetut realisht 20% që përmendet, në 20% nuk janë këta në nacionalitetet e vogla që tash po kesh përdoren nga ata që dëshirojnë t'i frenojnë këto procese që janë në zhvillim e sipër dhe sipas mendimit tim jemi para finalizimit të një nisjes së proceseve ku të shohim a do të ndryshojnë sipas pritshmërisë të qytetarëve pa dallim etniteteve, sidomos të shqiptarëve që presin ndryshime cilësore, ndryshime ku nuk do të jetë ai korrupsion, majorizimi nuk do të jetë në pjesë e veprimit politik në të ardhmen, a do të jetë ashtu siç e presim apo nuk do të jetë. Sipas jush, zotë Dauti, zgjidhja është do thotë në formimin e një qeverie të shpejtë nga mandatari do thotë Zoran Ze. Unë jo vetëm që pres, por unë shpresoj që javën e ardhshme të ndodhin, të ecin çështje, sepse kjo i ka tejkaluar kufijt e pritshmërisë së qytetarëve dhe nuk shoh në sipërfaqe mundësi dhe formë tjetër e cilë do të kishte për efektin e qëndrueshmërisë dhe daljes nga ky ngërsh politik që i mban qytetarët që 2 vite më tepër. Nëse ishin këta zgjedhjet e 11 dhjetorit zgjidhje dhe nëse u pranuan nga të gjithë, tash nëse edhe ato 2 deputetët kontestues që ishin u pa në gjatë atyre KQZ-s, që thotë realisht antarët e BDI-s dhe PDSH-s në bashkëpunim me VMRO-n i dhanë VMRO-s 2 deputet. Shije qartë se edhe unë që nuk njoh ato procese, kam të qartë gjatë shpjegimi se kemi të bërë me tren bullgar të ashtu quajtur në të gjitha ato vendvotime kontestuese që ishin, që thotë ajo fletë e famshme që mungon atje shumë e qartë që ato 2 deputet për shkak të presionit të madh të protestuesve ku kishte edhe brohëritje antishqiptare, ju dhanë edhe tash më besoj që as faktori i jashtëm, por as ai i brendshëm nuk do ta tolerojnë më atë që të bëhet kjo krizë të thellohet edhe më shumë dhe shpresoj se dhe jam optimist që javën e ardhshme do të kemi në lëvizje konkrete edhe në parlament edhe në qeveri. Matoshi, erdhëm në një situatë kur për 2 subjektet politike disi ishte ai ngërçi i 2 personaliteteve, do të thotë te Gruevski dhe te Zaevi, disi kishin të 2 rezervat e tyre rreth platformës. Erdhi një platformë nga subjektet politike. Si e pat ju hartimin e kësaj platforme ose deklaratën, siç po e quajmë? Çka pat ju në atë kontestuese që mund të kontestohet nga njëri ose subjekti tjetër politik Maqedonas dhe si e pat hartimin e saj me përkrajen e Tiranës dhe Prishtinës zyrtare? Tani pasi kam qenë akter politik pak në retrospektiv të flasin. Faktori politik shqiptar gjithmonë ka qenë do të thotë pjesë e realitetit politik këtu. Më kujtohet kur Lidhja Social-Demokrate në vitet 98, 97, 99, pa nevojë shfaste një lloj albanofobie të kohës. Mirë po e pagoi haraqin. Kandidati për president i tyre e humbi zgjedhjet pikërisht nga elektorati shqiptar në vitin 99, kur mundi Tito Petkovski, 98.
Ndërsa Lidhja Social-Demokrate filloi të riparoj këtë sektor, edhe në vitin 2004 ishte presidenti Branko Crvenkovski që fitoi fal votave shqiptare për shkak se nuk u mbrinte censusi. Dhe të Lidhja Social-Demokrate shoh një riparim këtë drejtim, tanë kohën, por e pa spjegueshme më duket shfaqja e kësaj albanofobie tani te kampi tjetër, i cili është dashur të mësoj nga retrospektiva se nuk duhet të bëjmë ndonjë investim të tillë për arsye se nuk i kontribon askujt kjo. Kjo është njëra pjesë që dëshiroj ta them. Edhe kisha desh të bëj apel te intelektualët maqedon, por pse jo edhe te politikbërja e VMRO-s se investimin e kanë shumë të gabuar. Edhe nga kjo do të paguajnë haraq kontinual në zgjedhjet e ardhshme apo në rrugtimin e ardhshëm që na pret ne. Do ta paguajnë koston si faktor politik, si politikbërje. Ndërsa tek dokumenti kushtimisht ta quaj, një dëshiroj të them se shteti shqiptar, Shqipëria, këto 22 vite, 23 vite, pluralizëm, këto nuk është përzi asnjëherë në Republikën e Maqedonisë. Edhe unë ku kam pas kontakt si deputet me deputetët e tyre, në strukturat politike të tyre, asnjëherë nuk na kanë dhënë ndonjë udhëzim të bëni kështu, të bëni ashtu. Edhe Shqipëria në këtë drejtim është shumë e pastër. Nuk di se pse e bëjnë aq problematike këtë. Shqipëria është definitivisht e orientuar në bashkëveprim rajonal. Për arsye se bashkëveprimi rajonal është multiplikativ për sistemet tjera, ndashje ekonomike, kulturore, shoqërore, arsimore, kështu me radhë. Ndërsa nuk duhet një element duhet ta cekim këtu. Investimi e stabilizmentit politik maqedon te subjektet politike shqiptare ka qenë permanent. Investimi i tyre ka qenë në segmentizimin e dëshirës e politikbërjes. Edhe kjo na ka sjellë një kukçarje këtu. Edhe tani me një moment kur ata nuk kanë qasje në segmentizimin e vullnetit partive politike shqiptare, ajo platformë ka mund të bëhet edhe në Sofje, ka mund të bëhet edhe në Gjenevë, ka mund të bëhet edhe në Ohër, ka mund të bëhet edhe kudo, do tulen 4 partit politika, apo 3, apo sa janë ullë, tulen ta ndërtojnë institucionin e tavolinës edhe dalin me një letër që kushtet tona tjenë këto. Edhe qa u bonomi? Jo. Do të investimin që e kanë pas partit maqedone të stabilizmenti politik shqiptar, i politikbërjes shqiptare, do të dal nga dal duhet të përfundoj, edhe politika shqiptare duhet të jetë sa më origjinale dhe t'i paraqet kërkesat e elektoratit në mënyrë më reale në politikbërje. Për arsye se kjo do të jetë një shëndet për demokracinë dhe politikbërjen e ardhshme. Nuk mund ne të kemi ministra surrogat apo ministra të cilët nuk kanë konekt me dëshirat e elektoratit që i ka votu. Nuk mund të bëjmë ne një politikbërje ku nuk bisedohen haptazi dhe qartë të gjitha fenomenet në atë ambientin katror të qeverisë së Republikës Maqedonisë, pavarësisht se cila parti politike është aty. Marrëveshja e orit është shumë e qartë, edhe kjo platformë asgjë nuk ka më tepër, edhe asgjë nuk ka më pak, se pothuajse të gjithë ata mund të i sqarojmë dhe të shpjegojmë nëpërmjet marrëveshjes së që kanë nënshkruajtur 4 partit politike dhe faktori ndërkombëtar në vitin 2001 në Ohër, ku shqiptarët janë kategori kushtetuese këtu. Shqiptarët nuk janë pakicë kombëtare. Shqiptarët kanë stabilitet, kanë kapacitet me stabilizu edhe me destabilizu vendin. Do të thotë ata nuk mund me u trajtu si pakicë, por du të trajtohen si element konstituiv të cilët e kanë në dorë badenterin, e kanë në dorë vendimarrjen, shqiptarët kanë zëvendësar kryeministrash, shqiptarët kanë ministra më shumë se etni tjera, dhe shqiptarët nuk mund të barazojnë me etni tjera. Segmentizimi që tha zoti Dauti për pakicave tjera nuk është një segmentizim original, më shumë është politik. Në vetë mbretësinë e popullatës turke, apo popullatës rome, apo një popullate, ata e dinë realitetin, por pinjollët e tyre politik mundohen të
të përfitojnë politikisht nga segmentizimi që ban establishmenti politik Macedon, dy partit më të vaja dhe t'i afrojnë më afër, duke kryu një qëndrim që nuk përkon me realitetin. Se do të si e po t'ju platformën, do të kishte diçka kontestuese që mund të ketë ato rezervat politike të njëra apo të këtij tri subjekt politik Macedonës? Personalisht edhe në MTV më duket kur dolje, po ta thonë që është një pozitive që 3 subjekte shqiptare, LRPDSH, BDI dhe BESA, që janë respektibile, që mungoj PDSH-ja, janë takuar dhe kanë pirë kafe. Dhe është mirë që ato takime qofshin me ndërmesime, pa ndërmesime, janë organizu disert, që nuk ka qenë praktik 10-15 vitet e fundin, do shtë edhe më shumë, që është pozitive. Më ndërkaq, sa përket vetë deklaratës, deklarata është bërë në mënyrë të përshpejtuar dhe deklaratat të tilla nuk i bëjnë liderët partijak, por duhet i bëjnë institucionet, akademitë e shkencave dhe nuk bënë në atë mënyrë të përshpejtuar, por edhe atëherë kam thonë edhe tash kam bindjen që realisht ajo deklarat është bërë deklarat për bashkëqeverisje me cilën do parti shumicë maqedone. Sepse nëse shikohet deklarata edhe programet partijake të LRPDSH-s që ka binacionalitetin, BESA që ka ridefinimin, BDI-ja që e kishte nuk hym në qeveri pa Shqipën zyrtare në tërë territorin, platforma është reduktimi të gjitha këtyre. Reduktimi të gjitha këtyre, sepse fillon me diçka ekzistuese, kushtetuta dhe marrëveshja e orit. Dhe kjo është ai keqpërdorimi që e bëri kryetari i shtetit, që e bën opinioni partia që shumicë këtu vëmëroja me këtë platformë, se kinse kjo platforma tash është nënshkruar nga Tirana dhe është diçka gogol, ndonjë mall sheri për mbajtjen e këtij shtetit, ndërkaq platforma realisht është tërësisht në përputhje me kushtetutën dhe tërësisht me atë që tha marrëveshja e orit, ndërkaq ka defekte aty që për shembull në pikën e përveç ta zëm ato 4 që i ka thënë gjuha, Bashkimi Evropian, NATO dhe PSP-ja, që i shfaqi BDI-ja si të pa negociueshme, që janë të përbashkët të gjitha partive politike, nuk janë vetëm të 3 partive shqiptare që në kanë shkruajtur. 3 të tjerat, që është me investimin në institucionet kulturore shqiptare, që është cilët institucione kulturore shqiptare, ne që merrim atë, i kemi në 300 institucione nacionale kulturore në Maqedoni, prej tyre është një teatr nacional ende vazhdon të jetë vetëm teatri shqiptar dhe ke 6-7 pallate kulture që drejtorët janë shqiptar, menaxhojnë me to, por në atje nuk mund të thuash pallati kulturës është institucion shqiptar, kur atje edhe pse ke vazhdimisht se 10-15 vite drejtor, atje ke më shumë të punësuar, jo shqiptar. Dhe projektet janë të përbashkëta, aty ka dhe projekte shqiptare dhe maqedone. Që thotë, ka të pika që duhet të zbërthehen më mirë. Pastaj ajo për gjenocidin 1912-1955. Ajo është një vlerë që e përbashkët që duhet të ridefinohet edhe ti, sepse kemi të bëjmë me 2 shtete atje, dhe më thonë një shtet që mbretëria Jugoslave edhe tjetra që është Jugoslavia socialiste, në të cilën ka qenë edhe Maqedonia si republika e asaj Jugosllavisë socialiste. Që thotë, këto tema janë të diskutueshme, që thotë, mua duhet të them që për shkak se kanë qenë të involvuara edhe Partia Komuniste. Është shpërdor në skajshmërisht platforma nga Partia VMRO dhe Nikola Gruevski Ivanovi për mosdhënien e mandatit shumicës 67. Mirë, po dhe ju thatë që është hapi përshpejtuar, apo? Po i përshpejtuar gjithsesi, ato kritikat reale duhet i thunë platformët, t'i adresojmë se platforma në vend që të krijoj një ambient, tash u kriju, tash e krijoj dikush qëllimisht, nuk e krijoj qëllimisht, nuk është e rëndësishme, por është e rëndësishme të thuhet se platforma gabimisht po shpërdoret për pengimin e krijimit të një shumice të re. Dhe ndoshta me paramendim, po sepse
Platforma nuk është ajo me kërkesa maksimaliste si që bëjnë protestuesit Maqedonas që i vën etiketa është nga Tirana, shumë mire që ku rëshdiju kontrata Maqedonia bën me gjithë botën, por ato ratifikon në parlament. Mund të bën me gjitha marrëveshje mund të bësh kudo. Edhe në situatë hipotetike po bisedojmë. Ta zëmë në Kosova me Serbinë, bëjnë marrëveshje për demarkacionin dhe bëjnë marrëveshje për asociacionin sërb, për shembull edhe në Bruksel, domethënë dy kryetarë shtetësh, Serbisë, Kosovës edhe të BE-s, mirë po në fund ku ratifikohen ata? Në parlament. Edhe kjo është një marrëveshje cilën qëllimisht opinioni destabilizues i Maqedonisë e përdor për qëllime të veta për të mos me ardhur deri te ndryshimi i pushtetit në mënyrë pasore dhe të ndershme. Unë do të dërhishëm këtu pak në se problemet nuk vinë vetëm nga establishmenti politik Maqedon, nga partitë politike, por vinë edhe nga partitë politike shqiptare. Aty duhet të fokusohemi të cilët nuk kanë dhënë llogaridhënie për politikbërjen deri tani. Wilson thotë kushtetutat mund të ndërtohen shumë lehtë, por vështirë është ti implementosh. Tash pse shqiptarët kanë pas vështirësi në implementimin e marrëveshjes sorit, kushtimisht ta themi. Është një llogaridhënie që duhet ta japin të gjithë. Po edhe ndoshta edhe unë si përbërës i parlamentit diku. Qa konstelacione janë përdor, qa trysni janë përdor për të implementu marrëveshja orit. Tani në vitin 2015, 16, 17, ne po jetojmë një vit ku informacionet janë, po thuj se gjithandej dalin të fresta. Ndërsa këtu kemi veprime të cilat askush nuk e llogari as për një tekst shkollor i cili deli deformum a harxhohet parja publike. Bën investime në një teatr me miliona, firma e teatrit ka falimentu dikun në një shtet tjetër edhe askush nuk jep llogaridhënie për parat publike. Kemi korruptim të sistemit politik, kemi shfaqje të totalitarizmit, i cili implementohet nëpërmjet organeve gjyqësore apo prokurorisë e kështu me radhë. Tani ne si shqiptarë në gjithë këtë ambient kemi pothuajse ministra kontinual ndër vite edhe asnjë llogari nuk jepet në segmentet ndryshme të shoqërisë tonë. E tani për të dhënë kontribut shqiptarët. Shqiptarët kontributin e tyre e japin, do të thotë e japin për arsye se janë pjesë e procesit, nuk kanë marrë pozicione ekstreme, do të thotë nëse shohim çfarë bëjnë deputetët sot në Parlamentin e Kosovës, të cilët ekstremisht janë të segmentuar nga Beogradi, edhe marrin pozicione inerte në raport me politikën, edhe shqiptarët janë pjesë e procesit, janë pjesë e debateve, takohen me faktorin e jashtëm, takohen me faktorin e brendshëm me partitë politike maqedone, edhe dëshira të gjithë qytetarëve, po edhe shqiptarëve është për dalë nga ky pozicion, nga kjo krizë, edhe për të relativizuar çështja. Fryrja e politikës anti-shqiptare që po e ndëgjojmë dhe disa televizione duke menduar se e rrisin një parti politike që po i shohim çdo ditë duke u shfaqur, nuk i kontribuojnë askujt, por edhe vetë mbështetësve politikë të cilët e bëjnë këtë mbështetje. Zoti Matoshi, esencën e kisha do thotë tek platforma apo deklarata e partive politike shqiptare. A ka mund do thotë ose a mund edhe sot do thotë është hapësira pikat të qëndrojnë aty, mirë po të largohet ajo titulli që ju dha platforma e partive politike shqiptare, me rëndësi për shqiptarët është realizon ato pika. Se kush do të realizon dhe në mbështetjen e kujt do ta kenë pa rëndësi ka. Është shumë lehtë kishim mujt me integru me marrëveshjen e Ohrit, pa asnjë problem. Ka ngjashmëri? Shumë ka ngjashmëri. Marrëveshja e Ohrit është me fuqi ndërkombëtare, ka edhe backgroundin e vet, ku doli si konstelacioni një lëvizje të fuqishme të rinisë shqiptare të asaj kohe,
dhe erdhë nga përfaqësues tanë politik, të cilët kishim një fuqi jashtëzakonisht të paraqitur në atë kohë me ushtrinë çlimtare kombëtare. Tani ajo ka mundësi të synergjohen bashkërisht, pse jo. Veshaorit, marrë platforma partive politike. Për ta implementu komplet platformën e partive politike shqiptare, në disa momente në fillim, edhe pse për opinioni nuk është gjithçka e qartë se çka përmban ajo, mirë po në disa pika u përfol se duhet ndryshimet kushtetuese të bëhen. Nga tjetra anë do thotë nuk i kanë numrat do thotë gjitha këto subjektet politike për të bërë ndryshimet kushtetuese. Sa do të jetë efekti nëse me ato ndryshimet kozmetike të cilat do të bëhen, do thotë ne shqiptarët do të arrijmë ato vlerat tona ose interesi jon ku ka qenë. Unë thash edhe e më parë që Zotri Ivanov dhe kryetari Vëmëros qëllimisht e përdorin ja defokusojnë tërësisht deklaratën, mbas pari e bëjnë në platformë, e dyta i shtrembërojnë kretë ato pikat. Unë i përmend ato 6 pika ku apat atje diçka që duhet të ndryshohet kushtetuta. Dhe e fundi që harrova të përmend ishte ajo debati për himnin, debati për flamurin, po ato debatët, ai himni kur të bëhet edhe flamuri, edhe stema, ato edhe ashtu duhet të bëhen debate. Nuk mund ta bësh ti ndrybësh këto ndryshime pa bërë debate. Dhe këto asnjëra prej këtyre, përveç kjo që duhet të kalonte me 2/3, por edhe ajo me shumë vëmendje si duket ata hartuesit e deklaratës se kanë përmend që debat. Të tjerat nuk janë që duhet të ndryshohet kushtetuta. Kushtetuta do të duhet të ndryshoj po të realizoheshin programet e Partisë Bashkimit Demokratik që kërkonte në programin e vetë platformën parazgjidhore gjuha shqipe, gjuhë e dytë zyrtare në tërë shtetin. Do të duhet të ndryshoj me programin e LRPDSH-s që kërkonte shtet binacional dhe do duhet të ndryshojnë kushtetuta me programin e BES-s që kërkonte ridefinim. Në fakt, prandaj unë them, deklarata e përbashkët është përdorur tërësisht nga opinioni politik maqedon destabilizues i cili nuk dëshiron të bëhen ndryshimet cilësore me këtë shumicën e re që është krijuar 67. Mirë, po të ne opozicionet nuk kanë qenë shumë. Po, nuk një ndërhyrje të vogël, nuk kisha desh të interpretohen bukfalisht, do thotë interpretimet e partive politike në këtë drejtim. Për arsye se kur ndodh majorizimi i skajshëm në kulturë, në arsim, në investime, do thotë partitë politike dëshirojnë që të nxjerrin varianta për me dalë nga ky majorizim, e kupton. Si është tash ekuilenca e shqiptarëve të Maqedonisë, si është pozicioni i tyre në raport me investimet, me kulturën, me investimet publike, shifët një mangësi, e kupton. Edhe tani partitë politike nuk e kanë platformë binacionalizimin e shtetit, segregimin e shtetit. Mirë po, nëse në kontinuitet kemi majorizim edhe shfaqje të politikave të njëanshme, ekonomiko-socio-arsimore e kështu me radhë, partitë politike thonë atëherë janë konsumu të gjitha edhe mund të lindë edhe një opcion i cili mund të jetë pse jo edhe krijimi i shumë parlamenteve, pushteti lokal të merr pushtet më shumë, të krijohet të merr fuqinë më të madhe që ta skajojmë këtë lloj majorizimi. Unë po du vetëm një diçka, do të thotë, po nuk e kanë postulat kryesor politik. Nuk mund të themi se LRPDSH tani angazhohet për binacionalitet. A e kupton? Nuk angazhohet për binacionalitet, por angazhohet për një real politik e cila frytët e shtetit, funksioni i kushtetutës, spektri i së drejtës të reflektojë të gjithë qytetarët dhe të kemi barazi kulturore, shoqërore, ekonomike. Për shembull, kemi faktor të prodhimit të cilët shqiptarët as që i prekin, e kupton. Hidrocentrali Shpile ekziston në Dibër, mbi 20 milion euro vjetore të prura i bie shtetit ajo. 1 cent nuk shkon për komunën e Dibrës. Nëse nga 5.000 euro në muj të pagun qira për komunën e Dibrës, ata Dibra do të ishte një ambient më i mirë për të jetuar.
hidrocentrali Vrutokut, bjen dikun dejnë 50 milion euro vjetore të mira shtetit, prodhem kanë ata. Edhe ujin e marrin nga Tetova, e kanë ndru habitapin edhe ekosistemin e fushës Pollogut, duke shku ujti drejt Bjeshkës edhe bjen Mavrov dhe funksionojnë 2 hidrocentrale poshtë, të cilet i binë rentabilitet, në faktor prodhimi. Por, a merë Gostivari diçka nga jo? Asgjë. A merë Tetova diçka? Asgjë. Do të ne kemi... Do thotë ne kritika duhet t'i drejtojmë vetë tek vetvetja, për shkak se mos gatishmëria jo për t'i prek këto çështje. Nëse nuk mund ta flasim në fjalën binacionalitet, se janë fjalë tranda këto, se ndryshime kushtetuese, ato se i kontribuojnë situatës për keq. Por të flasim në një politikë reale, për shembull kemi mangësi të investimeve publike në Republikën e Maqedonisë. Për shembull atje ku jetoj unë, fusha e Pollogut as pak nuk është sistemuar që ajo të jetë në shërbim të bëjqve individuale ose të kooperativave, të formohen kooperativat që të arrisin stimulin e prodhimit. Ne kemi pas, në kohën e Titus ka pas 6 milion kokë dele vetëm pjesën e Malësisë Sharrit. Sot s'ke as 30.000 apo 50.000, do të thotë që kemi një regres ekonomik, por si bëhet kjo? Bëhet me politika drejta për qeverie. Qeveria po investon në një pjesë, po pjesën e Pollogut, për shembull, e kalon në mëshirën e fatit. Pse ka ndodhur kjo? Ku ne dim që atje ka resurse bollshme për prodhimtari, për ekonomi e kështu me radhë. Prandaj duhet të them se partitë politike duhet të orientohen nga investimet, nga dalja nga ajo majorizimi që është ndodhur në tekstet shkollore, dhe kemi tekste universitare në Maqedoni që janë botu nga librat më të njohur, të autorëve më të njohur universitar, që përkthimi nuk vlen as sa 5 pikë pare, kupton. Ati është harxhu parja publike. Unë jam për një prokurori që ata t'i qojmë prokuroria administrat që ka dhënë urdhër dhe ka bën një veprim të tillë. Ose tekstet shkollore në për filloristët shqiptar. Kemi degenerim total. Pse ajo administrat mos t'i përgjigjet drejtësisë? Aty është harxhu parja publike. Parja publike është e shenjtë në funksionimin e politikave të perëndimit. Ndërsa këtu bëhen gjithçka veprime të kontradiktore, a ne miremi me tremrat shkollave, me një filter të një fabrike të Jugokromit, e fryn opinionin për politika jo reale, edhe njerëzit pastaj linin këto postulatat e temave të mëdha, binacionaliteti, redefinimi, ku e di unë çka, ku ne kemi hapësirë dhe mundësi shumë të mëdha që nëpërmjet qëndrimeve reale të politikës ta maksimalizojmë interesin tonë. Dërsa te faktori politik maqedon, e kisha këshillu që ai të jetë më bashkëpunues edhe të jetë më mos t'i frin kot e kot zjarit, se nuk është e mire, jo, kupton. Unë e flas nga një përvojë, vetë kam qenë pjesë e luftrave në Jugosllavi. Luftra është e keqe, nuk i kontribon askujt. Nuk dëshiroj kur të kemi në gjëra të tilla edhe të filloj të funksionoj një real politik mbi bazat shëndosha. Kontributi shqiptarëve për Maqedoninë është i madh. Raporti i eksporteve me Kosovën është pozitiv. Raporti i eksporteve me Shqipërinë është pozitiv. Një muj ditë mos të punoj, mos të vinë qytetarët e Kosovës të shërbehen në qendrën tregtare City Mall, gjysat e dyqaneve do të mbyllen. Qendrat spitalore këtu punojnë për shqiptarëve shumë, që pse jo, le të punojnë, por politika le të ndihmon, le të ul çmimet pak, le të arrisim sasinë. Maqedonia është një vend i përshtatshëm për me bërë shërbime shëndetësore. Edhe le të harun si treg, pse jo. Por duke mos katalizu albanofobi. Se ajo nuk ju kontribon as ekonomisë, as zhvillimit. Sot bota nuk është në vështërsi për të prodhu. Ketë prodhojnë, shtetet ndrajon. Por problem është me gjithë tregun. Ne kemi treg të sigurt, por kemi një degenerim të një shfaqje pa nevojshme, e cila po shfaqet kundrejt shqiptarëve. Do të t'i kthejmë edhe tash edhe asaj qeverisë, formimit të mundshëm të qeverisë. Nëse flasim në situata hipotetike, tashmë mandatin e ka lideri i SDSM Zoran Zaev, sa do t'ishte e qëndrueshme një qeveri, do thot me LSDM-n në krye me Zoran Zaevin dhe parti tjera politike shqiptare, të cilat
në një farë mënyrë nuk janë deklarua akoma se do të marrin pjesë në qeveri, apo vetëm do ta përkrajnë formimin e qeverisë. Sa do të jetë e qëndrueshme kur dim se numrat janë shumë të paraforta njëra me tjetrën anë? Po nëse shikojmë zërin e opinionit, ata duhet të jenë atje. Sigurisht që do shta dikush edhe nuk dëshiron të jetë atje, po do të jetë i detyruar shkaku i zërit të arsyes të jetë në ato 67 deputet, dhe unë mendoj se kjo që e folje në mënyrë shumë të detajuar Rushdia për këto probleme dhe këto zhvillime që duhet të bënë, sundimi i drejtës në Maqedoni është gjithsesi është problem kryesor, si që përmendi rajonal. Me sundimin e drejtës do të vinë edhe të gjitha ato kriteret dhe vlerat do të vinë në shprehje. Dhe gjithsesi që edhe parti që do të përbëna 67 deputetëve që si shumicë që do të përbëna qeveri, do të kenë bënë shumë llogari se ministrët e tyre, funksionarët e tyre, drejtorët e tyre, a do të mund të keshpërdorin mjete nga të paratë e popullit. Mendoni se mund të shohim lëvizjen pesa bashkë me BDI-n në një qeveri? Po nuk është më rëndësi tash do të jenë të gjithë atje, por është më rëndësi që ta përkrajnë, ta mbështetin, dhe duhet të ketë kritikues oponent të asaj, një monitorues të atyre njerëzve, edhe është mirë, ose Besa, PDSH-ja, AVMR-ja të jenë opozit konstruktive e asaj qeverie që ato premtime që i ka bërë që të sundimin të drejtës, ndalimi i korrupsionit dhe të keshpërdrime të ndryshme të mos ndodhin në të ardhmen. Dhe unë mendoj dhe shpresoj që në sajt opinioni që është krijuar në këto 720.000 votuesi që do ta përbëjnë atë shumicë, nuk do të kenë ata letë, edhe po të ketë ndonjë funksionari i tyre që do të tenton të bëjnë ndonjë keshpërdrim që kanë bërë në të kaluarën, tash jo vetëm në këta të Maqedonisë, po ka edhe ato që i përmendi Rushdia, dhe gjitha problemet janë gjithë rajonin e Ballkanit me korrupsionin, dhe nuk besoj që do të mund të vazhdoj me këtë avaz të vjetër, dhe jam shumë i bindur se do të ndryshojnë pozitivisht këta 67 deputet, dhe do të reflektojnë pozitivisht, dhe do të kemi një nxitje që edhe oponentët unë personalisht shpresoj dhe jam i sigurt që VMRO-ja në kongresin e parë të ardhmen do të bëjë rezolut të veten kundër antishqiptarizmit që e ka shfaqur 25 vjet. Sepse realisht ato ti lëm të shohim se si do të ndodhë, neve na intereson do thotë formimi i qeverisë dhe subjektet politike shqiptare. Do të jenë të gjitha në qeveri apo do të jenë vetëm blanko, do të japin përkraje një subjektit politik i cili akoma nuk e dim se çka na ka ofruar neve shqiptarëve? Unë nuk janë hipotetike fare, sepse disa në procese të domosdoshme dhe të natyrës janë, që kur fillon një proces i mbar, vazhdon me mbar. Kur fillon një proces i keq, vazhdon me atë keqen, dhe nuk mund të ndodhin ndryshime negative në çdo ditë që vjen. Dhe jam i bindur se ndryshimet pozitive do të ndodhin, pavarësisht njerëzve dhe pavarësisht subjekteve që sepse realisht të shëjemi 2017, jemi do më thonë ka ambiente dhe forcat të cilat i dëshirojnë ndryshimet pozitive, ku do të respektohen vlerat e të gjitha fushave. Do të jetë shumë e mirë ajo, pa dyshim. Unë dhe të kiqem pak këtu, ndoshta për arsye të kontakteve që kam pas me politikanë gjatë karrierës time politike, u anjoj edhe mentalitetin në kështu. Bërja e një qeverie në krye me Zoran Zaev, dhe pavarësisht ato të jetë 62 apo 67, do të kemi një VMRO e cila nëse nuk do të ketë tranzicion mrena saj politiko veprus, ajo do të vazhdoj me destruktivitetin politik. Në shtëpinë e parlamentit nuk është vështirë të bësh destrukcione. Për çdo ndryshim të ligjit apo ardhet një ligj të ri, duhet mund të nxjerrë 10.000 amandmane dhe të bën një krizë. Domethënë shfaqur bllokohet edhe kemi shfaqje prapë një krize
por unë mendoj se duhet të i thiremi racionalitetet dhe të ndodhë ai farë transformimi politik i cili duhet ndodhë tek bërja e politikës së partive. Ndërsa te bloku shqiptar u vërejt nga zgjedhjet, nga mozaiku i mandateve, shifët se populli shqiptar don inovacion politik. Nuk e don më bërjen e politikës në atë mënyrë që është bërë deri në zgjedhjet e fundit. Çka do të kemi inovacion? Tash kemi këto partitë e reja, megjithatë kishin shansën të bëjnë një ndryshim të theksuar në aspektin e ndryshimit politik, por lartë poshtë shfaqet edhe diletantizmi dhe mos konzistenca politike edhe në deklarata edhe në politikë bërje. Për arsye se në rast se nuk prodhon partia politike, qëndrime, edhe nuk jep kahje, do të thotë veprimit vet politik, ajo parti dal nga dal vërehet se është me një afat shkurt politik. Ndërsa partitë politike që investojnë në strukturë, kanë lider dhe investojnë në kauzën e tyre, duke prodhu politika dhe kahje të japim sistemit politik, ata do të krijojnë konzistencë, ata do të krijojnë bazë tek popullata dhe tek votuesit. Tash shohim partitë politike, kemi një disperzicion, kemi një mozaik i cili nuk e shoh se është në garë apo në kahje të duhur për ta përmbush atë kvantumin e bollshëm. Realisht duhet të kemi inovacion, të kemi ndryshime politike të cilat do të jenë në kohabitim me rrjedhat politike këtu dhe me rrjedhat euroatlantike që duhet pësoj vendi. Se Dauti, ti kthehemi pak subjekteve politike shqiptare, sa shqiptarët do të ta kenë vështirë ose të lehtë, do thotë se po mbesim disi pa opozitën në parlament, ndërsa e dim që opozita është një vlerë e demokracisë, dhe nga ana tjetër do thotë sa është e mjaftueshme për ne si subjekte politike shqiptare ta përkrahemi një subjekt politik Maqedonas, ta formon qeverinë, mirë po mos të jemi pjesë e saj. E dim deklaratat se deri tani për gatishmërinë për të marrë në qeveri pjesë aty përveç BDI-s, pa cilin nuk mund të formohet qeveria, është e gatshme edhe alianca. Beza disi e rezervuar, Partia Demokratike Shqiptare ka mbetë në pozicion të pa definuar. Po unë mendoj se e thatë ato që edhe Ruzhgjie përmendi, ne fajtor për gjithçka nuk janë partitë maqedone, është kretë janë partitë shqiptare, konkursia atyre, jo qëndrueshmëria atyre, dhe kjo realisht këto zgjedhjet e 11 dhjetorit kanë ndodhur, ashtu ndodhen dhe ashtu u realizuan, saqë secili e mori atë dënimin e vet apo shpërblimin e vet. Pagujti faturën. Sipas veprimit të tyre. Dhe kjo duhet jetë për secilin mësim, ose nëse ka humbur dikush, për shembull 47% nga elektorati, pse i humbi? Ky që i fitoi, pse i fitoi dhe si fitoi? Ai fitoi për shkak të revoltës që e kishin qytetarët ndaj atij që i humbi 47, apo në sajt të programit që ofroi që ishte i qëndrueshëm. Dhe nëse ka të qëndrueshëm, ai duhet ta vazhdojë të jetë i qëndrueshëm, sepse nëse nuk e i qëndrueshëm, edhe ato që i ke ti mund të shkojnë nesër të dikush tjetër. Dhe kjo të gjithë kombinatorika tash për qeverinë e re. Po, tu nuk është pyetja se si e shohim ne. Unë thash atë, ndoshta dikush prej tyre nuk dëshiron të jetë në këtë përbërje apo në atë përbërje. Mirë, po tash është momenti edhe është koha dhe janë trysnia e elektoratit, opinionit të orienton ty të shkosh në atë drejtim. Në atë qeveri reformatore dhe pse nuk je i reformuar. Të orienton vetë elektorati, sepse i dëshiron të ndodhin ndryshimet, sepse ndryshimet janë të nevojshme në këtë moment edhe tash edhe nëse nuk realizohet diçka, nuk do të kërkojmë fajin tek
Zaevi ose tek Gruevski. Portfojnë do të kërkojmë ne tek ata që neve na prezentojnë. Ata që ne për shembull dhe përmendi Rushdiu tekste shkollore. Në Ministrinë të Arsimit ministra shqiptar kanë qenë, nuk kanë qenë të VMRO-s ose të LSDB-s, më pak kanë qenë të atyre, në këtë periudhën kur janë këto tekste shkollore. Dhe gjithmonë në shtatore kemi atë frazën e përhershme të zyrtarëve shqiptarë që hinë e dalin në Ministrinë të Arsimit, do të shikohen, do të vlerësohen, do të formojmë komisione. Cilat ato komisione vazhdimisht. Kjo është edhimshme për shkak se asnjëherë nuk e trajtojmë gishtin tek ne. Se partitë shqiptare të gjitha pa përjashtim duhet realisht të rishikojnë punën e vet dhe realisht të shikojnë përse kanë ardhur në atë, pse kanë marrë për shembull 5 deputet, pse kanë marrë 3 deputet, pse kanë marrë 2, pse kanë marrë 10. Duhet në mënyrë serioze dhe të hartojnë program nëse duhen të qëndrojnë në skenë me projekte të qëndrueshme, jo sot nuk më pëlqen Rushdiu, nesër nuk më pëlqen Fitimi, ose të ndryshojmë koncepte. Edhe do të thotë që duhet të, nëse nuk din, duhet marrin shembull prej kolegëve të vet aty që bashkëqeverisin, sepse VMRO-ja dhe VMRO-ja dhe LSDM-ja kanë bërë ndryshime rrënjësore në strukturat e tyre. Në 2013 në VMRO-ja të gjitha strukturat e nëndegave dhe degëve edhe kryetarëve degëve i ndryshoi. Të njëjtën gjë e bëri Zaevi dhe jo rastisht Zaevi ka mërinë në këtë nga 34 në 49. Tek shqiptarët sepse ndryshoi kretë është pak e rezervuar ajo çështja e ndryshimeve. Shku i shoh ndryshimin, çfarë mund të bëj hapat e parë nëse vjen qeveria e re në krye me zonën Zaev. Duhet bëj ndryshime konceptuale në disa institucione të cilat nuk po funksionon, nuk e kanë rolin e vet. Për shembull, kemi një komision në shtet që funksionon, Komisioni për Antikorrupsion. Ai është totalisht i politizuar dhe nuk e bën punën e vet ashtu si duhet. Kemi një prokurori të shtetit e cila i nënshtrohet shumicës parlamentare dhe e cila nuk e bën punën e vet. Ajo po vepron në bazë të takteve të politikës. Ne na duhen institucione që janë në shërbim qytetarëve. Kemi kushtimisht ta themi një avokat popullit që paraqitet ndonjëherë, po avokati popullit në shtetet e perëndimit ka fuqinë e vet dhe gjithmonë ai bën historinë në politikën e bërjes të tij, në shfaqjen e tij, duke i shfaq problemet në shoqërinë në mënyrë adekuate. Edhe ai në raste jo pak është në ndikim të politikave. Pra, ne kemi institucione që janë të politizuara dhe nuk po e qarkullojnë interesin e qytetarit, por mbrojnë interesat e konjunkturave politike. Edhe unë pres nga qeveria e re, duke po mësimin e vendeve në zhvillim, të cilët kanë bën ndryshime kështu. Bën një përshtypje një deklaratë e prokurorës rumune, e cila ishte një deklaratë shumë simpatike. Tha doni ta dinin se sa është korruptu një funksioner. Po, merja, bërja, shumëzoja rogën që i merë, nëse edhe nusën e ka në punë, edhe rogës e nusës, shiqoaj për 4 vjetë ose 6 vjetë, sa të hyra ka pasë. Gjithë ka tjetër, tha është e korruptume. Do më thonë, një matematikë shumë e thjeshtë. Hajde të marim ne të shofim Komisioni Antikorrupsion, që të marim deklaratat që funksionerët duhet të japin për çdo vit gjendjen e tyre, ndryshimin e tyre ekonomik familjar. T'ja shofim si e kanë atë ndryshim. Do të shofim se sa korrupsion kanë zhvillu ata gjatë aktivitetit bërës të ushtrimit të funksioneve. Pra, ndryshimin e shof këtu se qeveria e re do t'jetë me tolerancë zero në këtë drejtim. Ajo do të i liferohet një strukture njerëzore, resurse njerëzore të cilat nuk kanë pika njolla të zeza në këtë drejtim. Por ndryshe, nëse nuk e bën këtë reformë, do të jetë vazhdimësie, vazhdojmë të artikulojmë të keqen. Që nuk e dëshirojmë ashtu. Shumë e rëndësi. Do thonë Komisioni për Antikorrupsion. Komisioni për Antikorrupsion përveç politikanëve, zyrtarëve të shtetit, i detyron edhe administratorët të japin deklarata. Tash realisht, kur ti shohësh ato 15
15.000 më duke se janë, ose di sa janë antarë, ku të kesh ti 200.000 deklarata, është problem për mi shqytu, mirë po. Realisht ato duhet të bënë një farë ndarje, këto 190.000 dajve, dhe ato kryesorët që janë të shtetit, ato duhet ato të jenë më të rëndësishëm për ty, se sa zyrtari që merë 250 euro. Komisioni antikorupcion Sloveni e kam djekë, kom pas rast me djekë. Se me sa transparenci liferojshin të gjithë donat me slajde, të gjithë donat e funksionarve slovenë. Qa pune ka bon për para, sa ka pas para pasuri, sa ro ka marrë dhe sa i është rritë pasuria, ku ka qenë funksioner. Kjo është në mos qyrtimin e ndonjërit të matë të azamë, këta gjithmonë kemi shumë dokumente, shumë, po ta mami ke 200.000 nëse ke 200.000 zyrtarë të shtetit, po tash duhet t'i shikojsh ata që janë në që realisht mund të bëjnë kësh përdërimet në doja. Shqyrtimin e të ardhëve të deputetëve ose të funksionarëve shtetëror, gabimet tekstuale, kemi edhe shumë gabimet të tjera, mos funksionim të prokurorive, kështu gjana, do thotë kemi shumë. Mirë po gjithë ato janë në aspektin e një shtetit, funksionimit e një shtetit demokratik. Mirë po të ne si duket ka ngecë çështja, do thotë si të sjellim ne në ato binarët e një shtetit demokratik dhe një shtetit normal të funksionimit. Të ne nuk kemi shtet normal të funksionimit. Kemi kriza politike të cilat po stërgjatën, kemi vazhdimisht zgjedhje të parakoshme, qofshin ato parlamentare, qofshin ato lokale, kështu me radhë. Do thotë kjo është një shenjë alarmi, do thotë i fundit, të cilët domosdoshmërisht duhet, do thotë na vetëdijson neve si shoqëri, mirë po edhe strukturat politike. Shpresojmë që gjatë kësaj ore, do thotë kemi ndikuar sadopak që ta kthejmë vendin në ato binarët të cilët i takon, do thotë, Maqedonia dhe vendin në përgjithësi, dhe vetë shoqëria jonë, për shkak se shoqëria jonë është lodhur vetëm me këto kriza politike, me këto gjëra, dëshirojmë edhe ne të shohim pak një perspektivë, një të ndritur më për fëmijët tanë. Ju falenderoj shumë që të dyve, do thotë juve zotëri Matoshi dhe zotëri Dauti që morët pjesë në emisionin Studio Hapur, shpresojmë t'ju kemi prapë edhe në emisionet e radhës. Mirë po shpresojmë për tema më të mira, ku të flasim, do thotë, për nivelin e demokracisë dhe zhvillimit të jetës. Ishte kënaqësia jonë që ishim sot me ju. Faleminderit. Ndërsa juve shikues të nderuar, ju falenderit për vëmendjen. Takim të radhës ju let të shtunën e ardhshme me fillim në ora 18. Deri atëherë mirëmbëjtje.